Mirëmbrëma për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ. Do të jeni në shoqërinë time të kolegut Harbi Alier. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do të jemi me kolegen Senada Jaho, më parë ju njohim me titujt. Rovena Gashi krahu i djathti ish kryeprokurorit Adriatik Llalla kërkon në rikthimin e saj në detyrë. Ajo kërkoi të asistohej në kolegjin e apelimit nga e motra gjyqtare, por u refuzua. Debatet gjatë seancës me përfaqësuesin e ONM-s. Dalja e opozitës nga parlamenti është pakthim, kështu deklaroi Lulzim Basha në një intervistë për Deutsche Welle gjatë vizitës së tij në Berlin. Basha theksoi se në Europë nuk shkohet me gënjeshtra dhe me një shtet të kapur nga krimi. Aleantët e Partisë Demokratike Fatmir Mediu dhe Agron Duka thonë se palët duhet të ulen dhe të gjejnë një marrëveshje. Pas marrëveshjes, sipas tyre, mund të flitet për ndryshime në kodin zgjedhor. Kryeministri Rama zhvilloi sot në mesditë një telefonat me homologun grek Aleksis Tsipras. Sipas mediave greke, dy kryeministra diskutuan për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe pronat e minoritetit grek në jug të vendit. Ngrihet shoqëria e parë shtetërore Security, e cila do të quhet Ilirian Guard. Kjo shoqëri do të ofrojë shërbime me pagesë ndaj personave fizike, juridik, publik dhe privat. Në përbërje të saj do të kalojnë oficerët më të moshuar të policisë. Hidhet në erë me tritol depoja e ujësjellësit në fshatin Kopaqës të Delvinës. Ngjarja që u shënua mbrëmjen e Smërkurës do të lërë pa furnizuar me ujë të pishëm banorët e disa fshatrave të cilët e vuanin prej vitesh mungesën e tij. Gjykata në Britani ka dënuar me burgim të përjetshëm shqiptarin Mane Driza për vrasjen makabre të shokut të tij, Stefan Mone në Wembley. Driza, i cili përdorte pseudonimin Tony Montana, ka kryer edhe 5 vrasje të tjera për të cilat është dënuar në Shqipëri dhe Itali. Ishin titujt kryesor, vijmë gjërësish. Rovena Gashi krahu i djathti ish kryeprokurorit Adriatik Llalla kërkon rikthimin e saj në detyrë. Ajo kërkoi të asistohej në kolegjin e apelimit nga e motra gjyqtare, por u refuzua. Debat gjatë seancës me përfaqësuesin e ONM-s. Prokuroria Rovena Gashi nisi këtë të mërkur betejën e saj me kolegjin e posaçëm të apelimit, duke kërkuar rikthimin në detyrë, pasi e konsideron të paligjshëm vendimin e shkarkimit nga shkalla e parë vettingut. Ish drejtoresha e marrëdhënieve jurisdiksionale me jashtë në prokurorinë e përgjithshme u paraqit në seancë e shoqëruar nga motra e saj, gjykatësia e Magashi, duke kërkuar që kjo e fundit të asistonte gjatë gjithë procesit në cilësinë e ndihmëses. Në nisje të procesit, motra e prokurores konstatoi se vëzhguesja ndërkombëtare Mia Rozing ishte zëvendësuar nga belgu Theo Jacobs. Magashi kërkoi të dinte nëse operacioni ndërkombëtar i monitorimit e kishte bërë zëvendësimin e vëzhguesit sipas procedurës ligjore. Ne sot konstatojmë në seancë që është i pranishëm një vëzhgues tjetër ndërkombëtar për të cilin nuk kemi njoftuar. Nuk e di zotëria sot në çfarë cilësie është, ka një vendimarrje një ardh nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Belgu Jacobs pranoi se nuk ishte një vendim nga ana e ONM-s për zëvendësimin, por se prania e tij përpara gjykatës ishte në interes të drejtësisë. Ju e informuat panelin që keni marrë një email nga kolegja e cila në të vërtetë është e sëmurë dhe ndodhet në shtëpi. Prezenca ime këtu është vetëm për të lehtësuar procedurën dhe për të shprehur vlerësimin ton para gjykatës nëse dëgjesa do të jetë në agjendë. Dhe kjo është në interes të drejtësisë. Pasi dëgjoi kërkesat paraprake ku edhe vëzhguesi ndërkombëtar kërkoi të njihej me aktet e dosjes, trupa gjykuese u tërhoq në dhomën e këshillimit. Pas më shumë se 30 minutash ndërprerje, kryesuesi Albana Shtylla shpalli verdiktin, sipas të cilit rrëzoi kërkesën e Rovena Gashit, duke mos legjitimuar të motrën si ndihmëse, ndërsa e ftoi prokuroren të zgjidhte një avokat nëse e vlerësonte të nevojshme. Magashi tha se kolegji mori një vendim në shkelje të ligjit pasi fakti që është motra e subjektit të rivlerësimit nuk përbën asnjë pengesë. Neni 96 i kodit procedurës civile thot, në cilësinë e përfaqësuesit ligjor në një procedurë civile që është edhe kjo e sotshme këtu, mund të marrin pjesë motrat. Unë jam motra e subjektit të rivlerësimit Rovena Gashi. I shefja e sektorit të dekriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme, me firmën e së cilës 10 deputetëve ju është hequr mandati, pritet të paraqesë seancën e radhës më 23 prill, pretendimet e saj, ndërsa do të njihet edhe me kundërshtitje e vëzhguesit ndërkombëtar. Deputeti socialist Fatmir Gjafa, ish drejtuesi i ndryshimeve kushtetuese për reformën në sistemin e drejtësisë, tha se policët gjyqësor kanë luajtur rolin e sekserëve të prokurorëve. Deklaratat të Gjafa i bëri gjatë diskutimeve për ndryshimet në ligjin për policinë gjyqësore në Komisionin e Ligjeve.
draftin e integruar të projekt ligjit. Ndryshimet në ligjin për policinë gjyqësore kanë shkaktuar reagime në Komisionin e Ligjeve. Socialisti Fatmir Gjafa, ish drejtuesi i ndryshimeve kushtetuese të reformës në drejtësi, ka qenë i ashpër në raport me aktivitetin e policëve gjyqësor. Sipas tij, ata kanë pasur rolin e sekserëve të prokurorëve. Ajo që mua personalisht më ka shqetësuar gjithmonë dhe që ka qenë një diskutim i madh edhe gjatë procesit të reformës drejtësi, por që pata rast ta shoh edhe gjatë kohës që shërbeva në Ministrinë e Brendshme, është fakti që ka një dualizëm ndërmjet oficerëve të policisë në seksionet pranë prokurorive dhe atyre që shërbejnë në hetimin të strukturave hetimore të policisë së shtetit. Oficerët e policisë gjyqësore ta themi të troç në seksionet pranë prokurorive, në shumicën e rasteve shërbejnë si sekser prokuror. Kanë shërbyer kryesisht për të zgjidhur çështjet të raportit të prokurorëve me klientët. Kritik ndaj nismës pjesë përbërëse legjislacionit në funksion të zbatimit të reformës në drejtësi ka qenë edhe Spartak Braho. Ai tha se duhen përcaktuar qartë funksionet e oficerëve të policisë gjyqësore. Në detyrë, në funksion, oficerët e policisë gjyqësore janë përcaktuara në kontinuim të procedurës penale. Unë jam kundër kësaj dispozite. Për pikën 5 e ke. Për pikën 5. Komisioni i Ligjeve ka diskutuar vetëm një pjesë të projekt ligjit, i cili ka pasur edhe konsulencën e misioneve ndërkombëtare në Tiranë dhe ekspertëve ligjor të Ministrisë së Drejtësisë. Ndërkohë që gjykata kushtetuese është inekzistente prej disa muajsh, Kuvendi ka shpallur edhe listën e personave që kanë shpallur interes për të qenë antar të trupës së saj. Në websajtin e Kuvendit është shpallur lista me 9 kandidat që kanë dorëzuar aplikimin e tyre për vendet vakante në kushtetuese. Ata janë Arta Vorpsi, Avni Shehu, Elsa Toska, Fiona Papajorgji, Klodian Rado, Konstantin Kazanxhi, Mitat Dautaj, Ilir Mustafaj, Valbona Bala Pajo. Dalja e opozitës nga Kuvendi është pakthim, kështu deklaroi Lulzim Basha pikërisht në një intervistë për Deutsche Welle gjatë vizitës së tij në Berlin. Basha theksoi se në Europë nuk shkohet me gënjeshtra dhe me një shtet të kapur nga krimi. Dalja e opozitës nga parlamenti është pakthim. Kështu deklaroi kryedemokrati Lulzim Basha në një intervistë për Deutsche Welle gjatë vizitës së tij në Berlin. Largimi nga parlamenti ndodhi pas shterimit të çdo mundësie për të zgjidhur në mënyrë institucionale këtë krizë të thellë legitimiteti. Ju kujtoj se partnerët gjerman në Bundestag, në qeverinë gjermane, i njohin këto probleme dhe i kanë ngretur këto shqetësime prej shumë kohësh, që para një viti. Për fat keq, gjërat këtë vit nuk janë përmirësuar, por janë përkeqësuar. Kemi prova zyrtare të bashkëpunimit të krimit organizuar me qeverisjen. Ndaj dhe dalja e opozitës nga parlamenti është një dalje pakthim. Kriza politike është reale, por është po kështu një oportunitet, një mundësi e madhe për të jo thjesht larguar një qeverisje të lidhur me krimin, po për t'i dhënë shqiptarëve një sistem demokratik funksional që i shërben atyre dhe jo partive, dhe jam shumë i inkurajuar që këtu në Bundestag dhe në institucionet gjermane kemi gjetur mbështetje për këtë agent transformuese që shkon përtej thjesht zëvendësimit të kësaj qeverie me një qeveri tjetër. Basha deklaroi se në Europë nuk shkohet me gënjeshtra dhe me një shtet të kapur nga krimi, ndërsa përmendi edhe dosjen 339, e cila sipas tij fakton blerjen e votës në zgjedhjet e kaluara. Në Europë nuk shkohet me lera, nuk shkohet me një shtet kapur nga krimi, shkohet me vlera, me të vërteta, me një shtet çliruar nga keqeverisja në bashkëpunim me krimin, dhe me një parlament të zgjedhur nga vota qytetarëve shqiptarë. Dosja 339, pjesë të vogla të së cilës janë publikuar dhe nga media ndërkombëtare, është se në zgjedhjet e vitit 2017, krimi organizuar në bashkëpunim me kupolën e rilindjes kanë asgjësuar vullnetin e shqiptarëve. Kryedemokrati Lulzim Basha ndodhet prej disa ditësh në Gjermani, ku po zhvillon takime lidhur me krizën politike në Shqipëri. Teksa thonë se janë të vendosur në kërkesën për largimin e kryeministrit Edi Rama, aleantët e Partisë Demokratike Fatmir Mediu dhe Agron Duka shtojnë se palët duhet të ulen dhe të gjejnë një marrëveshje. Vetëm pas marrëveshje, sipas tyre, mund të flitet për ndryshime në kodin zgjedhor. Në situatën ku është aktualisht politika shqiptare, dy aleatët e Partisë Demokratike, Fatmir Mediu dhe Agron Duka, mendojnë se përtej çdo gjëje tjetër më e rëndësishme
është që palët të ulen në tryezë dhe të gjenë një marrëveshje. A duhet të ketë marrëveshje? Padyshim që duhet të ketë marrëveshje, se politika është marrëveshje në fundit. Palët duhet japin zgjidhjet e tyre, është përgjegjësi konkrete e palëve, qoftë në opozitë, qoftë në pushtet për të zgjidhjet e tyre. Pas vendimit tim, ajo që duhet të jetë e para në agjendë është marrëveshja dhe më pas si pasojë derivojnë pastaj edhe këto gjëra tjera që janë brenda. Në këto kushte për Mediun dhe Dukën bashkëpunimi për kodin zgjedhor nuk do të kishte asnjë vlerë në momentin që nuk ka një vullnet politik për të ndalur shitblerjen e votës. Në qoftë se do flasim për reformë zgjedhore, ne duhet të kuptojmë që elementi më i rëndësishëm i reformës zgjedhore është ndalimi i shitblerjes votës. Dhe kjo nuk ka të bëjë me ligjin e reformës, por ka të bëjë me një vullnet politik që duhet përcaktohet qartësisht, për të mos ndërhyrë në drejtën e qytetarëve për të votuar. Po nuk besoj se zgjidhet problemi për një muaj apo dy. Që të kemi një zgjidhje të qëndrueshme duhet një vendim më afatgjat. Nëse ne mendojmë që të ndryshojë kodi zgjedhor, po sidomos sistemi zgjedhor për zgjedhjet parlamentare, kjo nuk mund të bëhet për një periudhë një mujore. Kreu i republikanëve dhe ai i agrarëve megjithse thonë se palët duhet të gjejnë një marrëveshje, janë të vendosur për të mos u tërhequr nga kushti i tyre për largimin e kryeministrit Edi Rama dhe krijimin e një qeverie pa të. Është për shkak sepse Shqipëria është në një situatë pa precedent dhe unë këtë shpjegova që nuk kemi shtet sot. Prandaj kemi kërkuar që ky kryeminist, i cili është jo legjitim sepse ka vjedhur zgjedhjet në 2017, duhet patjetër që të jap dorëheqje. Që të shkojmë drejt zgjedhjeve të ndershme, duhet patjetër qeveri tranzitore pa Edi Rama kryeminist. Dhe nuk besoj se zgjidhim gjë nëse arrihet një kopje e keqe e marrëveshjes 7 majit. Fatmir Mediu kërkon nga opozita që jo thjesht të evidentoj problematikat, por dhe të jap zgjidhje për qytetarët. Nuk mjafton që të shënjestrosh se çfarë është e keqe, ajo është e dukshme tash te gjithë shqiptarët, ashtu siç duhet të ketë një vështrim të qartë se kush janë zgjidhjet që i shërbejnë interesave shqiptare dhe interesave të kombit shqiptar. Ndërsa Duka i pyetur për mundësinë e kandidimit të tij për Bashkinë e Durrësit, thotë se në politikë është për të garuar. Një gjë them unë që unë jam politik, dhe duke qenë politik, njeriu është pikërisht për të garuar në zgjedhje parlamentare apo zgjedhje vendore qofshin, nëse është e nevojshme për bllokun ku ai bën pjesë. Kryeministri Edi Rama zhvilloi ditën e sotme në mesditë një telefonat me homologun grek Aleksis Tsipras. Mësohet se dy kryeministrat diskutuan për reformat e domosdoshme të Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian. Sipas mediave greke, kryeministri Tsipras u ndal gjatë në çështjen e pronave në detin Njonsi dhe në legjislaturën përkatëse për minoritarët. Gjithashtu u diskutuan marrëdhëniet bilaterale ekonomike dhe zhvillimet e fundit në rajonin e Ballkanit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka kaluar ish nënkryetari demokrat të Bashkisë së Kamzës mandatin e deputetit. Të njëjtën vendimarrje komisioni nuk e mori për Halil Jakimin, kandidatin e PD-s, për shkak se ende rezulton si antar i Këshillit Bashkiak të Dibrës, pavarësisht se ka dhënë dorëheqjen. Kora Blida ishte zëvendës kryetari i Bashkisë së Kamzës, pjesë e listës së kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike, ka marrë këtë të njëjtë mandatin e deputetit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit Kuvendit Republikës së Shqipërisë, kandidatit radhës në listën shumëmërore të Partisë Demokratike, qarku Tiranë, zotit Korap Qamil Lida. Me vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe pas betimit në seancën e ardhshme plenare, Lita do të jetë deputeti 100 i parlamentit, pas nisjes së plotësimeve të vendeve vakante në kuvend, si pasojë e djegjes së mandateve të opozitës. Në mbledhjen e kësaj të njëjtë, anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk kishin përfshirë në vendimarrje kalimin e mandatit të deputetit kandidatit demokrat të Dibrës Halil Jakimi. Vendimarrja është e pamundur pasi Jakimi zyrtarisht është antar i Këshillit Bashkiak Dibër, edhe pse ka dhënë dorëheqjen. Tjetër gjë, informacioni zyrtar, s'mund të ecë me thashë teme. Dhe tjetër gjë është të kesh konflikt interesi sepse nuk të është miratuar akoma nga Këshilli Bashkiak. Në asnjë legjislacion të Republikës Shqiptare nuk parashikohet që dorëheqja bëhet e vlefshme e këshilltarit kur miratohet nga Këshilli përkatës. Deklarata e nënkryetarit të KQZ-s dhe Narbiba u kundërshtua nga Bledar Skënderi, edhe ai propozuar nga Partia Socialiste, duke shkaktuar përplasje mes tyre. Nuk mund të jap mandat një personi që ka një mandat tjetër të zgjedhur, se s'mund të ketë dy mandate të zgjedhur njëkohësisht nga qytetarët. Ka dhënë dorëheqje. Po, e ka mandatin e vlefshëm pa miratuar nga Këshilli.
E ka ligji për qeverisje vendore që ky zotëria po mandatohet mbledhje e këshillit dhe miratohet dorëheqja në mbledhje e këshillit. Nuk e ke. Mund tani tash. Po tani bëm debat për gjë foti tani se asnjë gjë s'pengon kjo pjesë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i detyruar të presë vendimin zyrtar të Këshillit Bashkiak Dibër për të pranuar dorëheqjen e Jakimit, i cili ka depozituar në komision formularin e dekriminalizimit që në fillim të kësaj jave. Nga patosi zëvendës kryeministri Erion Braçe i ka cilësuar të tepërta sjelljet e opozitës. I pyetur lidhur me deklaratat e ish-ministrit Bushati dje në parlament, ai tha se duhet dialog, por opozita ndodhet në rrugë dhe kryetari i saj Basha sorollatet në Bruksel dhe Berlin. Zëvendës kryeministri Erion Braçe cilëson të tepër të komentoj sjelljen e opozitës, e cila ka më shumë se një muaj që ka braktisur parlamentin dhe proteston. Rreth fjalës së ish-ministrit Bushati në parlament për gjetjen e gjuhës së përbashkët me opozitën, Braçe tha se për ta arritur atë duhet dialog, por sipas tij, kjo është e pamundur me një opozitë që ndodhet në rrugë ndërsa kryetari i saj sorollatet në Bruksel dhe Berlin. Për të nuk ka asnjë vend për paralelizëm me situatën e vitit 1993, kur sipas tij, policia e nxori nga selia e PS-s. Është e tepërt që unë të hyj e të komentoj për sjelljen e palës tjetër, që është opozita e vjetër në këtë vend, e vjetër edhe si historik, e vjetër edhe për shkak personazheve që kryesojnë atë. Ju kujtova se çka ndodhur këtu në 93, kam qenë vetë prezant, ndërkohë që lideri i opozitës atëhershme ishte në Burg, sot është në Bruksel, është në Berlin, sorollatet lart e poshtë dhe njerëzit i lë aty mes katër rrugëve. Nga patosi Erion Braçe tha se zgjedhjet e 2017-s janë legjitime dhe të certifikuara nga ndërkombëtarët. Prandaj edhe pse e pranon dialogun me opozitën, ai tha se kursesi nuk është gati për të folur për zgjidhje që bie në kundërshtim me kushtetutën. Jemi legjitim në godinën e qeverisë Republikës Shqipërisë dhe kur flas për këtë, i referohen thjesht dhe vetëm votës qytetarëve. Unë nuk di që nga Shkodra deri në Sarandë ne të kemi marrë pushtet jo legjitim. Mënyra se si kanë votuar qytetarët është legjitimuar nga faktorin ndërkombëtar që ka monitoruar zgjedhjet, nuk ka një vot të kontestuar nga një komisioner, jo joni, po i Partisë Demokratike, për zgjedhjet e 2017. Patjetër që është i dobishëm dialogu, është i dobishëm mirëkuptimi etj. Por mbi të gjitha është shumë e dobishme kushtetutshmëria dhe ligjshmëria. Të dyja këto aspekte majoranca sot më i ka. Gjatë vizitës në Patos, Erion Braçe monitoroi shërbimin e ri të Adisas. Më pas, i shoqëruar nga kryetaria e Bashkisë së Patosit dhe deputetja socialiste Antoneta Dhima, vizituan ambientet e reja të Këshillit Bashkiak. Deklarata e ish-ministrit të punëve të jashtëm Ditmir Bushati në parlament se majoranca nuk duhet të tregohet arrogante me opozitën, nuk gjen mbështetjen nga kolegët e tij socialist. Sipas deputetëve të grupit parlamentar socialist, majoranca ka qenë gjithnjë e hapur për dialog me opozitën. Duke dalë nga parlamenti, unë jam i bindur që opozita ka dëshmuar një lloj frike dhe një lloj kapitulimi. Por kjo nuk mund na bëjë ne të jemi arrogant. Kjo nuk mund na bëjë ne të shpenzojmë orë tëra duke u marrë me protestat e opozitës. Apeli ishte ministrit të jashtëm Ditmir Bushati, drejtuar Partisë së tij socialiste, për të tërhequr nga arroganca në raport me opozitën, nuk gjen mbështetje te kolegët e grupit të tij parlamentar. Socialisti Ulsi Manja flet për dyert të hapura që ofrohen opozitës për dialog dhe nuk e pranon pretendimin e Bushatit për arrogancë të qeverisjes. Unë e di që kjo majoranca ka pas dorën e vështirë për bashkëpunim jo sot, por shquar forca jonë politike për bashkëpunim dhe dialog me opozitën. Reflektimi i Ditmir Bushatit nuk gjen përkrahje as nga Adnor Shameti, sipas të cilit Partia Socialiste nuk po tregohet arrogante dhe as nuk ka përçarje në raport me krizën politike. Nuk shoh asnjë arrogancë në gjithë qendrim toni, është vetëm zbatimi i kushtetutës si kornizës kushtetuese. Është një ndarje në Partinë Socialiste? Në asnjë mënyrë. Kështu ka qenë prerë Partia Socialiste, është respektuar mendimi dhe qëndrimi i gjithë secilit në grup. Socialistët të tjerë nuk preferojnë të komentojnë deklaratat e ish-ministrit të jashtëm. A duhet të ndalojë majoranca arrogancën ndaj opozitës, si kundërshtar të Ditmir Bushatit? A jeni dakord me qëndrimin e zotit Bushati që Partia Socialiste nuk duhet të tregojë arrogancë? Nuk e di, se di çfarë qëndrimi ka mbajtur. Kriza politike prej javësh është shtetësuar skajshëm. Pas djegjes së mandateve nga opozita, palët janë diametralisht të kundërta në qëndrime dhe arritja një kompromisi për të kapërcyer këtë përballje të radhës duket e largët.
Gjykata e apelit la në burg ish drejtorin e policisë bashkiake Florenc Hoxha dhe 4 të tjerë sipërmarrës në protestën e datës 16 të shkurt me akuzën për veprime të dhunshme. Më herët mbetën në masën e arrestit me burg banori i Unazës së Re, Dorian Protoduari dhe studenti Mariglen Doçi të arrestuar pas protestës së datës 30 mars. Ish drejtori i policisë bashkiake Florenc Hoxha dhe 4 të dyshuarit e tjerë për veprime të dhunshme gjatë protestës së opozitës së bashkuar me 16 shkurt do të virin të qëndrojnë prapa hekurave. Gjykata e apelit të Tiranës rrëzoi kërkesën e protestuesve për ndryshimin e masës së sigurisë. Gjatë seancës të dyshuarit dhe mbrojtësit e tyre ligjor këmbgulën përpara gjykatës për një masë më të lehtë sigurie, duke argumentuar se nuk paraqesin rrezikshmëri shoqërore, nuk ekziston rreziku të largohen jashtë vendit apo të ndërhyjnë në prishjen e provave. Më herët shkalla e dytë e gjyqësorit la në fuqi masën e arrestit me burg për banorin e Unazës së Re Dorian Protoduari dhe studentin Mariglen Doçi, të cilët u arrestuan pak orë pas protestës së 30 marsit, që opozita zhvilloi përpara parlamentit. 5 protestues të tjerë të arrestuar në të njëjtën ditë u lanë në masën arrestshtëpie. Në mbështetje të Protoduarit ishin banorët e Unazës së Re, të cilët prej 5 muajsh protestojnë në mbrojtje të shtëpive të tyre, që rrezikojnë të shemben nga projekti i Unazës së Madhe. Protestën e përditshme e zhvendosën përpara gjykatës. Proceset gjyqësore kundër protestuesve u ndoqën edhe nga ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu, i cili deklaroi se drejtësia vepron në urdhrin e kryeministrit. Nuk kam mbetur gjë tjetër tani më se sa vetëm të shohim live gjykatat në RTV. Nuk ka ngelur asgjë tjetër, vetëm të shohim Edi Ramën sot të vi vetë këtu dhe t'i japi vetë ato vendime. Të janë vendime absurde dhe të turpshme. Nga selia e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ish deputetja Flojda Kërpaqi i bëri thirrje policisë të mbajë larg duart nga protestuesit, pasi sikurse tha asgjë se ndal zemërimin e qytetarëve kundër qeverisë. Asnjë intimidim apo presion i policisë nuk e ndal dot zemërimin e dhjetra mijëra qytetarëve. Rreth 500 refugjat janë mbledhur sot në kampin Djavata pranë Selanikut pas lajmeve të rremet për hapura në internet për hapjen e kufirit. Policia greke po përpiqet që të kthejë emigrantët në kampet e tyre. Gazetarja jon Ira Londo do të na njohë me informacionet më të fundit nga atje. Ira, përshëndetje. Përshëndetje nga Selaniku sot. Një episod ka filluar gjatë ditës sotme kur lajme false janë shpërndarë në internet në përfaqe të ndryshme elektronike, sipas të cilave nëse refugjatët do të mblidheshin sot në kampin e refugjatëve, një ish kamp ushtarak në Djavata në veri të Selanikut, do të lejoheshin të kalonin nga pika kufitare e Idomeni drejt Maqedonisë Veriore dhe mëtej drejt Gjermanisë, që është dhe destinacioni kërkuar prej tyre. Gjatë ditës së sotme janë mbledhur burime të mediave greke bëjnë fjalë nga 300 deri në 500 refugjat, janë kryesisht familje me gra dhe fëmijë, të cilët presin dhe kërkojnë që të hapet pika kufitare dhe të kalojnë. Në një moment gjatë pasdites kanë kërkuar të kalojnë në rrugën nacionale që quhet Simakiki Ozo, janë ndaluar aty nga një blok i policisë greke dhe ka patur disa episode gjatë të cilave është plagosur dhe një polic dhe janë thirrur, janë marrë për në zyrën e policisë 3 refugjat. Ndërkohë në këto momente janë qetësuar episodet, por priten duket se po arrin akoma më shumë familje refugjatësh nga pika të ndryshme të Greqisë qendrore, të cilët mendojnë, kanë shpresën se gjatë mbrëmjes do të hapet pika kufitare dhe do të mund të kalojnë për në Idomeni. E qartë, Ira, nga ana tjetër, një pyetje që kisha për ju sa i përket telefonatës që ka patur sot kryeministri Rama me Tsipras. Është rastësi kjo telefonatë? Të paktën sipas zyrës së shtypit vetë kryeministrit grek që kanë nxjerrë dhe informacionin këtu në Greqi për telefonatën, kanë mbetur vetëm në informacion se në telefonatë janë diskutuar zhvillimet e fundit në rajon, zhvillimet e fundit ekonomike dhe politike në rajon, si dhe përgatitja apo në një farë mënyrë e turia e negociatave
për hapjen e negociatave të Shqipërisë për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Nuk janë referuar as pak në çështjen e refugjatëve, por ka ndalur, madje media greke ka dhënë një rëndësie të veçantë faktit që në këtë telefonat është diskutuar për vendimin e fundit për pronat në Jon. E qartë. Ira, faleminderit për gjitha këto informacione që na përcjellët. Hidhet në erë me tritol depoja e ujësjellësit në fshatin Kopaqës në Delvin, ngjarja që u shënua mbrëmjen e ditës së mërkurë rreth orës vonë la pafunizuar me ujë të pishëm banorët e disa fshatrave, të cilët e vuanin prej vitesh mungesën e ujit të pishëm. Ishte parashikuar që pas ndërhyrjeve në depon e ujësjellësit të fshatit Kopaqës në Delvin, të furnizoheshin me ujë të pishëm banorët e disa fshatrave, të cilët e vuanin prej vitesh mungesën e ujit. Por ata nuk ju gëzuan këtij lajmi, pasi një shpërthim e lëndë plasës e nxori jashtë funksioni ujësjellësin. Ngjarja u shënua mbrëmjen e së mërkurës rreth orës 22, sapo në depo kishte përfunduar ndërhyrja. Një sasi tritoli ishte vendosur në tubin qendror që do të furnizonte depon me ujë. Drejtori i ujësjellës të kanalizimeve në Delvin, Bati Çuçuri, në një lidhje telefonike për News24 sqaron dinamikën e ngjarjes dhe pasojat e shpërthimit të fuqishëm. Është konstatuar vendosje tritoli në bazamentin e Urës dhe prerje me sharë tubit nga stacioni i pompave në drejtim të depos. Kjo depo do të vendosej sot në funksionet. Ne faktikisht rreth një orë ishim larguar nga fshati, sepse po punonim në stacionin e pompave për përgatisim për ditën e nesërme, për të bërë furnizimin me ujë. Ndërkohë, sa kemi mbritur në qytet janë njoftuar nga punojësit për shpërstimin që ka ndodhur në depo. Kemi shkuar gjithë në ngjarje dhe në orë të vonë, vazhdojmë procedura hetimore, po qyren nga ekspertët dhe nga punojësit tanë dëmet. Policia ende nuk ka identifikuar autorët e ngjarjes, hetimet për zbardhjen e së cilës vijojnë. Një fermer teksa punonte tokën e tij në fshatin Barull të Fierit ka konstatuar një predh rreth 300 kg. Forcat gjenjere të ushtrisë pasi u lajmëruan larguan nga fshati municionin luftarak që dyshohet se daton që prej luftës së dytë botërore. Një predh e cila i përket aviacionit luftarak italian e vitit 1939 është gjetur ditën e sotme në zonën e Frakullës në Fier nga një fermer i cili ishte duke punuar ullind në tokën e tij. Fermeri Sami Kanaj që konstatoi predhën teksa punonte njoftoi menjëherë forcat e policisë. Vëllai i tij, Muharrem Kanaj, na tregon se nuk është hera e parë që në fshatin Barull gjenden municione luftarake. Kur e pam, e informuam menjëherë. Ai rëmoi për punën e tij. Ai u zbulua, është treta herë kjo që vin këta të policisë. Me rrezikshme po ta gacmosh. Po ai kush nuk di, vetë futet afër. Ai që di, nuk vetë. Me të shkuar në vendngjarje, forcat e policisë të ndihmuara nga forcat gjenjere të ushtrisë rrethuan zonën me perimetër sigurie. Për shefin e emergjencave civile të Bashkisë së Fierit, zotin Arben Dimo, bomba paraqet rrezikshmëri, e ndërkaq që sipas tij janë marrë të gjitha masat për të evituar ndonjë shpërthim të mundshëm të saj. Jemi duke zhvilluar operacioni për tërheqjen dhe transportin e prezë luftarake, e cila mendohet të jetë një bombë e aviacionit italian e vitit 1939, e luftës së dytë botërore. Ka rrezikshmëri sepse dyshohet që dhe mendohet që mund të jetë montuar dhe djegorja në predh. Bashkia e Fierit ka marrë gjitha masat për evidentimin dhe krehjen e komplet zonës. Predha e gjetur me peshë rreth 300 kg dyshohet se i përket luftës së dytë botërore, gjatë pushtimit në vitin 1939 nga aviacioni italian. Forcat e ushtrisë morën masat për nxjerrjen, transportimin dhe asgjësimin e municionit në poligonet e Ministrisë së Mbrojtjes. Gjykata penale në Britani ka dënuar me burgim të përjetshëm shqiptarin Mane Driza që përdorte emrin Sokol Drenova për vrasjen makabre të bashkëkombësit të tij 23 vjeçarit Stefan Bledar Mone në qershor të vitit 1999 në Wembley të Londrës. Mane Driza, i cili përdorte si pseudonim emrin Tony Montana, fillimisht do të shkojë në Itali për të vuajtur dënimin me 30 vite burg deri në vitin 2026 për vrasjet e bëra në Siçili
dhe më pas do të rikthehet në Britani për të vuajtur dënimin e përjetshëm. Manedriza mbërriti në Angli në qershor të vitit 1997 në moshën 17 vjeçare pasi kishte vrarë atë dëbir. Elmaz dhe lavdosh Kananin në fshatin Bishan ku jetonte në Shqipëri. Ai është dënuar në mungesë me 25 vite në Shqipëri për këtë krim. Pas vrasjes në Wembley të Londrës, Manedriza u aratis në Itali, ku vrau 2 shqiptarë të tjerë, Artan Maskaj dhe Albert Bushaj, një në një bar në Catania 6 muaj më vonë. Ngrihet shoqëria e parë shtetërore Security, e cila do të quhet Ilirian Guard. Kjo shoqëri do të ofrojë shërbime me pagesë ndaj personave fizik e juridik, publik dhe privat. Në përbërje të saj do të kalojnë oficerët më të moshuar të policisë. Qeveria ka miratuar vendimin e krimit të shoqërisë tregtare shtetërore me emrin Ilirian Guard. Propozimi për krimin e kësaj shoqërie të ruajtjes fizike është bërë nga ministri i brendshëm Sandër Leshaj. Sipas vendimit, Ilirian Guard, shoqëria tregtare shtetërore që do të regjistrohet në QKR, do të ofrojë shërbime policore me pagesë ndaj personave fizik, juridik, publik dhe privat, me një kapital fillestar 10 milion lekë të përballuara nga fondi rezerv i buxhetit të shtetit. Ilirian Guard është 100% e Ministrisë së Brendshme. Sipas vendimit, të gjitha institucionet dhe subjektet publike, të cilat kanë në administrim objekte shtetërore, ruajtja dhe sigurimi i të cilave duhet të realizohet nga shërbime të specializuara për këtë qëllim, i drejtohen me kërkesë kësaj shoqërie për të përfituar shërbimin e ruajtjes dhe të sigurisë fizike. Institucioni i Ministrisë së Brendshme ka për detyrë t'i sigurojë kësaj shoqërie tregtare shtetërore nga inventari i saj i pronave publike, mjediset e punës të nevojshme për fillimin e ushtrimit të veprimtarisë. Krimin e kësaj shoqërie e njoftoi një muaj më parë kryeministri Edi Rama, i cili sqaroi se kjo ndërmarrje do të shërbesi tranzicioni but për oficerët e moshuar të policisë, duke u shmangur atyre detyrat e vështira në terren. Qeveria gjen në zgjidhje për skemën e tatimit mbi vlerën e shtuar, e cila bëri që fermerët të ngriheshin në protesta për disa ditë me radhë. Për çdo litër qumësht, fermerët do të kompensohen 10 lekë, por që të përfitojnë nga ky vendim duhet të jenë të pajisur me nipt. Ashtu siç paralajmëroi edhe në emisionin dritare me Rudinën në News24 për kompensimin e fermerëve të qumshtit në masën 10 lekë për litër, ministri i bujqësisë Blendi Çuçi në një dalje për mediat pas mbledhjes së qeverisë konfirmoi miratimin e këtij vendimi. Sipas këtij vendimi, fermerët do të përfitojnë një kompensim në vlerën 100 lekë të vjetra për litër qumshi të shitur. Nuk do të ketë kufizime për numrin minimal të krerëve që mbashtron ferma. Për të përfituar nga kjo mbështetje, fermerët duhet të dorëzojnë pranë AZBR-s vetëm faturën tatimore të shitjes së qumshit në pikat e përpunimit. Sipas vendimit të miratuar këtë të njëjtë nga qeveria, shuma totale që do të përfitojë një fermer nuk do të jetë më shumë se 700.000 lekë në vit, ndërsa në total, sipas skemës së hartuar nga të dy ministrit, janë vënë në dispozicion 84 milion lekë për fermerët gjatë një viti. Në çdo rast do të përfitojnë ato fermerë të cilët janë të pajisur me nipt në tatime. Aplikimet do të nisin në datën 22 prill, pranë agropikave dhe zyrave të bujqësisë në Qarqe. Grumbulluesit e qumshtit thonë se skema e gjetur është pozitive dhe në rast se do të funksionojë ajo jep zgjidhje problematikës së krijuar. Rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni, konsideron akuzat e kryeministrit Edi Rama të papranueshme dhe të paprecedenta. Përmes një letre të hapur publikuar në Facebook, Koni akuzon kryeministrin dhe ministrin e Arsimit se po i drejtojnë atij indinjatën e studentëve për kërkesat e mos plotësuara nga ana e qeverisë. Pas akuzave që kryeministri Rama në mënyrë të përsëritur ka hedhur në drejtim të rektorit të Universitetit të Tiranës, Mynir Koni. Ky fundit në një letër të hapur drejtuar pedagogëve e studentëve, rendit rolin e tij në pikat për të cilat thotë se akuzohet në mënyrë tendencioze dhe pas një bazë nga kreu i qeverisë. I kam kërkuar dekanit të Fakultetit të Ekonomisë të fillojë procedurat ligjore të verifikimit të disa akuzave për plagjatur, por në asnjë rast nga ky fakultet nuk ka ardhur asnjë përgjigje. Implementimi i bibliotekës elektronike nuk ka lidhje me sistemin informatik të Universitetit të Tiranës.
kontrata për mirëmbajtjen e sistemit informatik ka përfunduar prej korrikut të 2017-s dhe mos funksionimi i tij vjen për shkak të bllokimit të qëllimshëm nga ana e ish-kancelarit dhe administratorit. Një pikë e shtuar në kërkesat e studentëve gjatë zhvillimit të grevës ishte përmirësimi i kushteve në godinat e fakulteteve, veçanërisht të ekonomikut, për të cilën Koni thot se nuk ka gjetur asnjë reagim nga ana e administratorit apo bordit administrativ të këtij fakulteti. Mandej rektori i Universitetit të Tiranës nuk nguron të shigjetoj 3 varësit e tij, Dhori Kulen, Artan Hoxhën dhe Artur Sulën, që sipas tij nuk u angazhuan në procesin e paktit për universitetin, duke mos dhënë sugjerimet e tyre brenda afatit të kërkuar. Mëtej ai denoncon se këta dekan rekrutojnë personel akademik me procedura të palishme. Dekanët Dhori Kule, Artan Hoxha dhe Artur Sula, në mbështetje të hapur nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, shkelin ligjin e tjetërsojnë atë dhe në të gjithë format dhe në mënyrat e mundshme, shpikin sajojnë tjetërsojnë të vërtetën, siç duket qartë edhe nga takimet e tyre të fundit me kryeministrin e vendit. Një fjalë Koni e ka dhe për akuzat që bëhen në takime ku ai vetë nuk ftohet, edhe pse është titullari më i lartë i universitetit, ndërsa thotë se Rama në asnjë moment nuk ka pranuar të takohet me të. Nuk mund të shmanget përgjegjësia për mosplotësimin e pikave të paktit për universitetin, duke tentuar të devijosh ndinjatën e studentëve dhe të pedagogëve nga qeveria te rektorati i Universitetit të Tiranës. Nga fushkruja ku mbyll edhe gropa e fundit e furrës gëlqërore, ministri i Mjedisit Blendi Klosi tha se do të ndëshkohen të gjithë ata që tentojnë të hapin aktivitete të tilla të palishme. Kjo përkon me fundin e aksionit nga IKMT për mbylljen e guroreve dhe të gjitha furrave gëlqërore në zonën e Krujës. Në fshatin Halilaj të Fushkrujës është mbyllur dhe gropa e fundit e furrës gëlqërore nga 26 që u mbyllën në total në këtë zonë. Kjo përkon me fundin e aksionit nga IKMT për mbylljen e guroreve që kishin kafshuar pa mëshirë malin e Krujës dhe furrave të gëlqeres që dignin goma makinash, mbetje plastike dhe lëkure, duke shkaktuar tym toksik dhe probleme shëndetësore te komuniteti. Nuk është vetëm mjedis, është jeta drejt për drejt e cila rrezikohet nga këto operacionet palishme. Në krye të operacionit, ministri i Mjedisit Klosi tha se është e pafalshme që zonat e mbrojtura dhe ato turistike të vazhdojnë të dëmtohen, teksa shtoi se kush rihap, siç kanë tentuar biznesin e guroreve apo furra gëlqërore, do të penalizohen. Ndëshkime do të ketë edhe për inspektorët që do të mbyllin syt para shkeljes së ligjit. Janë në procedim penal edhe në ndales një grup banorësh që kanë tentuar ribërjen e gropave të gëlqerës, po përsërisht se shikoni, janë biznese që lindin brenda javës edhe janë tentativa të cilat është e vështirë të kontrollohen nga një numër i kufizuar inspektorësh, por që ka nevojë për opinionin publik. Inspektorët do të mbajnë përgjegjësi penale nëse do të ketë një grop të re gëlqere në këtë zonë. Biznesi guroreve në malin e Krujës do të zhvendoset. Për këtë ministri, i pyetur nga News24 tha se guroret nuk kanë më leje mjedisore, por se po negociojnë me Ministrinë e Energjetikës për zhvendosjen e bizneseve në zona të tjera. Ato nuk kanë më leje nga Ministria e Rendit dhe nga organet e lejes për në shpërthime në zonat e tyre, pra nuk funksionojnë nga pikpamja e gryerës më tejshme të maleve. Ato janë në procesin e revokimit të lejes minerare nga Ministria e Energjetikës dhe në negociatë vazhdueshme me Ministrinë e Energjetikës për të spostuar në një zonë tjetër. Klosi tha se inspektorët e mjedisit dhe ata të zonave të mbrojtura do të vijojnë të evidentojnë furra gëlqërore në mbar vendin, që janë ngritur në shkelje të ligjit. Ministri kërkoi ndihmën e qytetarëve për të informuar në rast se shikojnë që pronarët e guroreve ose furrave gëlqërore rihapin biznesin e tyre. Pa qytetarët, kjo punë do të jetë e vështirë të realizohet. Ka nisur fluturimet direkte linja më e re ajrore Tiranë-Zyri. Sipas ministrit të turizmit Blendi Klosi, linja që do të operojë 2 herë në javë do të jetë një mundësi më shumë për të promovuar Shqipërinë dhe për ta kthyer turizmin vendas në gjithvjetor. Linja më e re ajrore Tiranë-Zyri, e cila sapo ka nisur fluturimet, pritet të shtojë edhe më shumë numrin e turistëve zviceran që vizitojnë vendin tonë. Gjatë një takimi me 100 tur operatorësh ndërkombëtar, ministri Blendi Klosi tha se linja e re, e cila do të operojë 2 herë në javë, do të jetë një mundësi më shumë për të promovuar Shqipërinë turistike. Krijimi i linjës së re të fluturimit që ne po inaugurojmë sot, do të bëjë mundur që numri i vizitorëve të jetë shumë i shtuar dhe po ashtu mundësia, një nga problemet që ne kemi, mundësia aksesit të Shqipërisë të jetë më e kollajshme. Vitin
Vitin e kaluar, numri i vizitorëve zviceran u rrit me 70% krahasuar me 2017-ën, por për ministrin Klosi pritet që ky vit të shënojë një shifër rekord. Vendi jonë u vizitua në vitin 2018 nga rreth 62.000 turistë zviceran që krahasuar me një vit më parë ishin pothuajse 70% më shumë në vendin tonë. Ne presim që ky vit të vizitohet nga një numër i konsiderueshëm, shpresojmë të shkojmë në 100.000 turistë zviceran që të hapi kështu Shqipërinë si destinacion i mirë pritur nga turistët e Zvicrës. Sipas ministrit Klosi, është e nevojshme që tashmë Shqipëria të shndërrohet në një vend turistik gjithvjetor. Ne duam të hapim Shqipërinë 12 muaj të vitit. Ne përpiqemi që të afrojmë përveç ofertës turistike të qyteteve dhe ofertën turistike të zonave rurale, kulinarinë shqiptare, agroturizëm dhe po ashtu turizmin malor. Promovimi i Shqipërisë si një destinacion turistik në nivel global është edhe synimi i vizitës së 100 tur operatorëve ndërkombëtar, të cilët do të kenë mundësi për të njohur me të gjitha potencialet turistike që ofron vendi ynë. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë ka marrë pjesë në takimin e Komitetit Rajonal për Europën të organizatës ndërkombëtare të siguruesve të depozitave. Në fjalën e mbajtur në këtë aktivitet, Seko theksoi se pas krizave të fundit financiare, Bankës së Shqipërisë i janë shtuar përgjegjësitë për ndërhyrje në raste të jashtëzakonshme. Gjithashtu Seko theksoi se skemat e sigurimit të depozitave e zbutën krizën e fundit financiare botërore duke përdorur instrumente si rritja e kufirit të mbulimit të depozitave si dhe zgjerimi i objektit të skemës së garantimit për të forcuar besimin e publikut në sistemin financiar. Refugjat nga vendet të ndryshme të botës kanë gjetur stren në qendrën kombëtare të azilkërkuesve në Babru, por kjo qendër nuk ka kapacitetet dhe kushtet për pritjen e refugjatëve, të cilëve shpesh herë ju mungon edhe ushqimi. Godina, edhe pse ka një vit që është ndërtuar, ka dalë jashtë funksionit dhe nuk ofron asnjë kusht jetese. Pothuajse çdo ditë, sidomos nga kufiri jugor, hynë në mënyrë ilegale refugjat nga vendet e lindjes së mesme, të cilët pasi ndalohen nga policia akomodohen në qendrën kombëtare të pritjes së azilkërkuesve në Shqipëri e ngritur në Babru. Rreth 100 persona, mes tyre gra e fëmijë, nga Pakistani, Siria, Maroku dhe vende të tjera arabe strehohen momentalisht në qendrën kombëtare pritse për azilkërkuesit. Shumica prej tyre nuk e ka në destinacion final Shqipërinë, pasi synojnë në Europën. Pranë qendrës së azilkërkuesve mësojmë se numri personave të strehuar aty ndryshon nga dita në ditë. Çdo mëngjes në qendër shkojnë azilkërkues të rinj, ndërsa në orët e vonë të natës dhe pa lejen e autoriteteve shumë të tjerë largohen me synimin për të kaluar kufirin drejt vendeve të tjera të Europës. Disa prej tyre kapen në kufi dhe kthehen sërish në qendër, ndërsa të tjerë kalojnë në malin e zi. Qendra në Babru ka kapacitet për 300 persona. Megjithse nuk është e mbushur plotësisht, në qendër ka mjaft probleme. Refugjatët flejnë në krevate pa dyshek, madje as ushqimi nuk ju mjafton. Azilkërkuesit tregojnë se kushtet në kamp janë të tmerrshme. Sipas tyre, rinë më shumë se 9 persona në dhomë dhe ushqimi i servirur nga kampi nuk është i mjaftueshëm. Malik është një ri nga Pakistani. Ai ka mbritur në Shqipëri para 4 ditësh. Ka qëndruar në kampet e Greqisë për 4 vite dhe më pas erdhi ilegalisht në Shqipëri. Ëndra e tij është të ketë leje qëndrimi në një vend europian si Italia, Gjermania apo Spanja. Ajo që gjeti në Shqipëri për të nuk ishte as pak e mirë. Yeah, I'm come here 4 days ago. Erdha para 4 ditëve dhe dua të iki sa më shpejt. Kështu bëjnë shumica këtu. Vinë në mëngjes dhe ikin në mbrëmje. Nuk e di nëse marrim leje për këtë. Këtu kushtet janë shumë të këqija, nuk ka as të çarçafe mbulesa. Jetojmë 15 vetë në një sallon të madh. Ushqimi nuk mjafton. Higjiena është e keqe. Shpesh në kamp ndodhin vjedhje dhe sherrre. Nuk ka siguri. Ne erdhëm këtu sepse kemi probleme. Pasi në të kundërt, do të jetonim në vendin tonë. Të njëjtën ankesë ka edhe miku i tij nga Algjeria, i cili jeton në këtë qendër prej 20 ditësh. Jemi shumë persona nga Palestina, Siria, Iraku e tjerë. Kushtet këtu janë shumë të këqija. Dushët nuk funksionojnë, nuk kemi shtretër e mbulesa. Ushqimi vjen i keq, ka shumë vjedhje. Trajtim më special nuk marrin as fëmijët e mitur, të cilët sipas një azilkërkuesi nga Crimea flenë në tokë. New building, 1 year old, and inside it is destroyed. Godinat kanë rreth një vit që janë ndërtuar, por kanë dalë jashtë funksionit, janë shkatruar komplet, s'ka asnjë kusht jetese dhe fëmijët flenë në tokë.
Programi Tunjat Jeta Jeti World Vision tashmë do të vijë në ndihmë edhe të fëmijëve me aftësitë kufizuara në qytetin e Dibrës. Ekipi Tunjat Jeta Jeti i përbërë nga një punonjës social, një psikolog, një fizioterapist dhe një logopedist do të ofrojnë shërbime të specializuara për fëmijët dhe familjarët e tyre. Tunjat Jeta Jet, nis në Dibër programi që ju vjen në ndihmë fëmijëve me aftësi të kufizuara. World Vision në Shqipëri dhe Kosovë në shkruajmarrëveshjen e bashkëpunimit me Bashkinë Dibër, ku 36 fëmijë me aftësi të kufizuar në zonën e Peshkopis, Maqellarës, Tominit dhe Kastriotit do të marrin shërbime të specializuara në banesat e tyre. Gjatë firmosjes së marrëveshjes së bashkëpunimit me kryetarin e Bashkisë Dibër, zotin Muharrem Rama, që i hap rrugë fillimit të programit social Tunjat Jeta Jet, edhe në Dibër, drejtoresha World Vision për Ballkanin Perëndimor u shpreh. Ne jemi këtu sot për të finalizuar, për të kulmuar një bashkëpunim, një cikël bashkëpunimi të aktorëve të ndryshëm në Bashkinë e Dibrës. Sot ne dëshirojmë të finalizojmë ose të institucionalizojmë një marrëveshje që lidhet me një program që ne si World Vision na bën shumë krenar. Është fjala për programin Tunjat Jeta Jet. Është fjala për një program që shkon në familjet e fëmijëve me aftësi të kufizuar. Ndryshe nga rastet kur fëmia shkon tek shërbimi, në këtë rast shërbimi shkon tek familja ku fëmia jeton. Dhe në mënyrë që kjo të bëhej realitet, do duhet që të kishim patjetër mbështetjen dhe angazhimin e strukturave lokale në Bashkinë Dibër. Para 3 vjetësh, mund të them, World Vision mori përsipër që të kryente studimin më të madh që është bërë ndonjëherë për aftësinë e kufizuar të fëmijët në Shqipëri. Nuk ishte bërë më parë një studim i tillë dhe ne nuk e dinim se çfarë do zbulonim nëpërmjet një studimi të tillë. Dhe ajo që zbuluam ishin 2 gjëra shumë të rëndësishme. Së pari zbuluam që numri i fëmijëve me aftësi të kufizuar në vendin tonë është më i lartë nga ai që ne mendojmë. Janë 1 në 10 fëmijë që në fakt kanë aftësi të kufizuar në Shqipëri. Në zonën e Dibrës, studimi tregoi që 14.6% e fëmijëve, 92% e këtyre fëmijëve nuk marrin shërbimet e specializuara. Nuk mjafton që ne t'u japim atyre pagesën ose ndihmën financiare ekonomike, e cila shumë shpesh nuk mjafton për familjen që të plotësojë nevojat shumë komplekse që ka aftësia kufizuar e fëmijës apo dhe e individit. Do duhet që këtyre fëmijëve t'u jepet një vëmendje e veçantë, një shërbim i veçantë ose një seri, një kompleks shërbimesh të veçanta. Ekipi Tunjat Jetës i përbërë nga një punonjës social, një psikolog, një fizioterapist dhe një logopedist, do të hartojë dhe zbatojë një plan zhvillimi individual në bazë të nevojave të fëmijës, por dhe familjarëve të tyre, duke ofruar shërbime të specializuara. Mungesa e qendrave që ofrojnë këto shërbime, pamundësia ekonomike, mungesa e informacionit apo mentaliteti, janë disa ndër arsyet pse këta fëmijë nuk marrin shërbimet që ju nevojiten. Në Shqipëri, zyrtarisht janë 144.135 persona me një aftësi të kufizuar. Për këtë arsye, Dibra është bashkia e dytë në Shqipëri, që do të zbatojë këtë model ndërhyrje dhe do të përfshijë ekipin Tunjat Jeta në organigramën e saj. Këto janë marrëveshje bashkëpunimi që kanë filluar prekazh dhe sot ishte një kënaqësi e madhe që ne finalizuam dhe një marrëveshje dhe për fillimin e një projekti Tunjat Jeta Jet dhe askush mos mbetet pas dhe unë për këtë ndjej një kënaqësi të veçantë që pata rastin të firmos të marrëveshje. Në Dibër u prezantuan dhe gjetjet e raportit të parë të monitorimit të shoqërisë civile mbi planin kombëtar të veprimit të personave me aftësi të kufizuar 2016-2020 për bashkitë Lezhë, Dibër, Korçë dhe Berat. Mbi 83% e personave me aftësi të kufizuara pohojnë se janë të pakënaqur me shërbimet e specializuara. Kjo ishte vetëm një nga gjetjet e prezantuara gjatë eventit, ku të pranishëm ishin organizatat të shoqërisë civile, institucionet të pushtetit qendror dhe lokal. Për të gëzuar sa më shumë të drejta për grupet që ato përfaqësojnë. Fal programit social Tunjat Jeta Jet, i mbështetur nga Balfin Group, 72 fëmijë me aftësi të kufizuara në Librazh dhe në Dibër do të marrin terapi të specializuara në shtëpitë e tyre. Spitali Ygea nën asistencën e mjekëve pneumolog, alergolog dhe radiolog ka ndërmarrë një nismë dedikuar shëndetit të mushkrive, duke i dedikuar gjithë muajin prill ndërgjegjësimit të popullatës për kujdesin që duhet i kushtojnë shëndetit të mushkrive.
Në ditët e sotme diskutohet shumë mbi të jetuarin shëndetshëm si mënyra më e mirë për të përmirësuar cilësinë e jetës dhe për ndaluar sëmundjet në kohë. Por jo rrallëherë kur diskutohet mbi shëndetin, ndodh që të mos i kushtojmë rëndësinë e duhur ose të neglizhojmë masat mbrojtëse dhe kujdesin që duhet i kushtojmë, sidomos shëndetit të mushkrive. Jemi në muajin prill, të cilit ja kemi dedikuar sëmundjeve të mushkrive. Një nga arsyet e rëndësishme është sepse në grafinë e mushkrive ne arrim të shikojmë një pasqyrim të qartë të gjithë organeve që përfshin sëmundjet e mushkrive, përfshi këtu dhe zemrën dhe sëmundjet e tjera bazë në këtë grafi. Mushkrit janë organe që do të sigurojnë oksigjenin e nevojshëm për trupin dhe në një të kohë luajnë rol dhe ndihmojnë në mirë funksionimin e organeve të tjera, duke larguar dioksidin e karbonit nga organizmi. Mushkrit tona janë gjatë gjithkohës të shënjestruara nga pluhurat, ndotja, duhani e një sër substancash të tjera të dëmshme që tashmë janë bërë pjesë e jetës tonë të përditshme, gjë që bën që të kemi një trend në rritje të sëmundjeve kronike të rrugëve të frymarrjes dhe mushkrive. Por çfarë është më shqetësuese, kemi një trend në rritje edhe të rasteve me kancer të mushkrive. Vetëm në vitin 2018 janë diagnostikuar rreth 2 milionë raste të reja me kancer të mushkrive. Studimet e bëra tregojnë se duhanpirja konsiderohet si shkaktari kryesor që ndikon drejt për së drejti në shëndetin e mushkrive. Nga studimet e fundit rezulton se 80% e rasteve me kancer mushkrie shkaktohen nga duhanpirja dhe kjo situatë bëhet akoma më alarmante nëse marrim parasysh faktin se 1/3 e popullsisë në rang botror janë duhanpirës. Sëmundjet e mushkrive janë një grup sëmundjesh shumë të rëndësishme, pasi mushkria është një nga organet vitale të organizmit, e cila kontribon në oksigjenimin e gjithë indeve të tjera. Ne jena të ekspozuar ndaj mjaft dotësve të jashtëm, të cilët mund të jenë organik, inorganik, dhe mushkria është mjaft e ndjeshme ndaj këtyre dotësve. Për mushkri dhe jetë sa më cilësore e të shëndetshme, të gjithë ne duhet të kujdesemi duke adoptuar fillimisht një stil jetese të shëndetshëm, të themi jo duhanit, të kryejmë një aktivitet të rregullt fizik, të evitojmë sa të mundemi ekspozimin dhe rrezetimin dhe ndotjeve, por në të njëjtën kohë pa anashkaluar dhe kontrollet periodike mjekësore si mënyra më e mirë për të diagnostifikuar dhe parandaluar në çdo kohë dhe çdo sëmundje, sepse diagnostifikimi në kohë shpëton jetë. Muajin prill, Spitali Ygea ja dedikon kontrollit të shëndetit të mushkrive. Për këtë arsye është menduar që të vihet pranë pacientëve nëpërmjet një pakete kontrolli bazë të mushkrive. Në këtë paket janë përfshirë ekzamenimet bazike të gjakut, është një grafi pulmoni, si dhe provat funksionale respiratore. Këto në fakt janë disa ekzamenime bazë të cilat mjekët alergolog dhe pneumolog i përdorin vazhdueshëm në praktikën e tyre klinike, sa herë që pacientët vinë me ankesa që prekin rrugët e frymarrjes. Spitali Ygea ka ndërmarrë në asistencën e mjekëve pneumolog, alergolog dhe radiolog një nisëm dedikuar shëndetit të mushkrive, duke dedikuar të gjithë muajin prill ndërgjegjësimit të popullatës për kujdesin që duhet i kushtojmë shëndetit të mushkrive. Nga data 1 deri në 30 prill, Spitali Ygea, krahas informacioneve dhe këshillave mjekësore, do të ofrojë edhe paketën e kontrollit të mushkrive me çmim promocional. Kjo për t'i dhënë mundësinë të gjithëve për të kryer këtë kontroll kaq të rëndësishëm për shëndetin tonë. Në teatrin kombëtar eksperimental, këtë fundjavë vjen monodrama Dashuritë e Virgjëreshës Madalen, e shkrimtarit shqiptarit Van Dibra me regji të Ben Apollonit. Historia e Madalenës interpretohet dhe rrëfehet nga aktoria Ariola Demiri në 3 fazat e jetës së saj. Si ju duket, mua më pëlqen shumë. Ador! Në teatrin kombëtar eksperimental, këtë fundjavë vjen monodrama Dashuritë e Virgjëreshës Madalen, e shkrimtarit shqiptar Van Dibra me regji të Ben Apollonit. Ne mund ta shikojmë këtë shfaqje edhe si të tjerët shpesh bëhen përcaktues të fatit ton. Ata opinionet e të tjerëve janë ata që na nxisin të bëjmë diçka kundër vullnetit ton, siç ta zëmë nxisin Madalenën të zhvirxherohet për t'u bërë trendi. Historia e Madalenës interpretohet dhe rrëfehet nga aktoria Ariola Demiri
në 3 fazat e jetës së saj, që autori i konsideron si faza kyçe të një femre. Menjëherë krijova bindjen që ishin të virgjëra. Shfaqja e vë publikun përballë situatave të ndryshme që kalon personazhi i Madalenës së bukur, të sinqert, e njëherësh edhe naive. Duke qenë se dashuritë e virgjëreshës Madalen janë temë tabu, nuk po flas për kryeqytetin, po flas për provincën dhe rrethet, siç jam rritur, unë jam rritur në Tropoj, dhe virgjëria vazhdon të jetë akoma temë tabu. Kështu që përderisa vazhdon të jetë akoma temë tabu, ne me Benin kemi mendu me i thy barrierat. Madalena shtyhet nga bullizmi në fakt. Nuk shtyhet nga tema tabu, po shtyhet nga bullizmi i shoqeve të veta për ta humbur virgjërinë. Kur është vetëm 15 vjeç, dhe mendoj që 15 vjeç e shtyr nga bullizmi, të marrësh një vendim të tillë, do t'i bartësh pasojat për më vonë, të cilat Madalena i bart derisa është 40 vjeç. Përgjatë një ore, Madalena na shpalos historinë e saj, por që në fakt është historia e shumë femrave shqiptare. Të shkollës, kur gjasme isha shvirgjëruar. Ditët me fat në Neptun sjellin për konsumatorin 3 ditë uljesh në çdo dyqan Neptun. Në datat 5, 6 dhe 7 prill, uljet në Neptun arrin në 58%. Neptun sjell një edicion special me ulje çmime shëmbërin deri në 58%. Në datat 5, 6 dhe 7 prill, konsumatorët do të mund të marrin produktet e dëshiruara me çmime speciale, duke kursyer para nga blerjet në të gjitha kategoritë, duke filluar nga televizorët e thjeshta apo smart, elektroshtëpiaket si frigorifer, lavatriçe, pajisjet inkasso, aparatet smartphone, kompjuterat, pajisjet të kujdesit personale, ato të kuzhinës. Gjatë këtyre ditëve, konsumatori ka një arsye më shumë për të rinovuar pajisjet e shtëpive, duke përfituar nga ditët me fat që sjellin një mundësi të jashtëzakonshme për të bler me leverdi pajisjet elektroshtëpiake, të cilat ofrohen shumë më lirë se çdo ditë tjetër. Në ditën e fillimit të uljeve të mëdha të së premtes, menaxherja e marketingut në Neptun, Greta Lekaj, shprehet. Shumë nga klientët tanë presin periudhën e uljeve, prandaj jemi të ngazulluar t'ju prezantojmë me 3 ditë oferta të jashtëzakonshme. Këtë herë jemi kujdesur t'i përzgjetim me vëmendje artikuj të cilët do jenë në ofertë, të përzgjetim marka ekskluzive dhe produkte me tipare shumë të avancuara dhe të veçanta. Do të jenë mbi 600 produkte që do të jenë me ulje deri në 58%, duke ofruar dhe ulje shtesë në disa kategori shumë të kërkuara, siç janë televizorët me inç të mëdha, pajisjet inkasso, klima e tjerë. Ne përqendrohemi në një blerje sa më të lehtë dhe të kënaqshme për konsumatorët tanë, prandaj ftojmë të gjithë që me datën 5, 6 dhe 7 prill të vizitojnë dyqanet tona dhe të përfitojnë nga kursimet në produktet që zgjedhin për shtëpitë e tyre. Përfaqësuesit e Neptun na japin një listë të produkteve me ofertë në të cilat janë përfshirë dhe risitë e fundit të elektronikës. Në kategorinë e televizorëve, kjo fushat speciale ofron për ju televizorin Samsung 50 inch, Ultra High Definition dhe Smart me një ulje të papar prej 31% zbritje, nga 79.990 lek në 54.990 lek. Në kategorinë e elektroshtëpiakeve të mëdha vjen produkti më i kërkuar i vitit, lavatriçe LG, një markë fantastike me një kapacitet prej 8 kg dhe klasë energjia A3+, mund ta merrni si asnjëherë tjetër, me 40% zbritje dhe një çmim nga 59.990 lek në vetëm 35.990 lek. Produktet e kuzhinës dhe kujdesit personal gjithashtu vinë me oferta mjaft të mira. Doja të përmendja këtë tharse flokësh Roventa, e cila vjen me 58% zbritje. Neptun ka dëshmuar prej vitesh që përmbush kërkesat e klientëve duke ofruar produktet më të mira, cilësinë më të lartë, markat më të mirë njohura, por edhe çmimet më të përshtatshme. Neptun është pjesë e grupit Balfin, grupit më të madh e inovator të investimeve në Shqipëri dhe një ndër më të mëdhenj në rajon. Pritëm në fund zonja dhe zotrinj. Përpara se të ndajemi, ne ju rikujtojmë se për çdo lajm ju mund klikoni gjithmonë në balkanweb.com, aty lajmet I keni në kohë reale të shoqëruara nga foto dhe video. Gjithashtu mund të shfletoni online gazetën shqiptare dhe të shikoni live News24. Ndajemi këtu, mirupafshim. Natë mirë.